kush ose cilat janë bebet të cilat kanë folur në djep. Një Isai alayhi salatu wasalam, Jezusi paqja e Zotit qofë mbi të, kur e solli Maria Merjemja në krahun e saj, në mes të popullit, ata e pyetën, enna leki hadha. E pyetën o Merjemja, po ky. Ja ukhte Harune, ma kane e buki mra sëuin, wa ma kanet ummuki bagia. O i motra e Harunit, jo e Harunit Musait, o njerëz. Po Harun është njëri në fisin e saj që ishte dietari i madh. Dhe si vlerësim për të i thanoj motra e Harunit, si që themi ne për shembull, unë jam kushëriri i filanit, se ka gjojqë, si do mos zona e veriut e përdori shumë. Thot, që e ke filan, thot kushëri. Kër i futesh në analizë, del kushërin i 15. Që e ke filan, thot nip. Kër i futesh në analizë, i 13 i nip. Ose i 12 i nip. Edhe ata e kishin këtë gjë, i thamë, ja ukhte Harun, ma kanë e bukin më e sëuin, o ma kanët umë mëki, bagia, o i motra e Harunit, se më thamë, o i bia Harunit, o i mesa Harunit, ke vërësysh, pa është metaforike, nuk është fjallë për fjallë. Baba i jotë, nuk ka qenë njëri i keqë, pra njëri i moralë, e nëna jote nuk ka qenë i morale, nga e solët i fëmin. Nga e solët i fëmin. Fa e sharët i lejë, ja bëri me shenjë. Kalu kejfe nuk kelimu me në kane, me fil mehdi, sabija, thamë po si të flasim me një fëmi, i cili është akoma në pelerinat e lindjes, në djetë. Kale, inni abdullahi, atani el kitabe, o gjaleni nebija. Tha, Jezusi Isai a.s. Unë jam rob, adhurues i Allahut, Zotit. A i do të mjapi një libër dhe unë do të jemë profet i ti. O gjaleni më bareken, jam i bekuar nga Zotit. Kudo që t'jemë dhe sa do që t'jemë në këtë botë, wa usani bis salati wa zakati ma dumtu hayya. Jam urdhëruar nga Zoti sa të jem gjallë, më fal dhe më dhon zakatin. Wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiya. Respektuas ndaj nënës time. Kur nuk jam njëri që sillem tokë me tirani, me zullum, me padrejtësi. Këto ishin fjalit që tha Isai alayhi salatu wasalam. Fëmia i dytë që ka folur në djep është fëmia i historisë së Gjurejgjit. Historia e djaloshit adhurues dhe të përkushtuar ndaj Zotit, aq shumë adhuron të Zotin, sa që nuk mjaftohej me adhurimin e ti në faltoret e njerëzve, po ngriti një kacolle në mal, dhe sa mbaron të adhurimet me njerëzit dhe kishte kohën dhe mundësin, dilta atje në mal, futej në kacolle të adhuron të Allahun Xhelel Xhelaluhu. Derisa një ditë, duke falur namaz, e thretë ama e vetë, o Gjurejq, dhe i me vetë e tha, o Zotë, namazi apo nëna, dhe e vazhdoj namazit. Pastaj e thetë nëna për herë dytë, dhe i me vetë e vetë thotë, o Zotë, namazi apo nëna, dhe e vazhdoj namazit. E thretë nëna për herë tretë, dhe i prapë mendoj me vetë e vetë, o Zotë, namazi apo nëna, e nëna ngriti durë nga qielli dhe tha, Mos ta marrë Zoti shpirtin derisa të përballesh me femrat e përdala. Mos ta marrë Zoti shpirtin derisa të përballesh me femrat e përdala. E kjo luti e çau qiejt. Se ky nuk ishte përgjigj nonës. Edhe pse po falte namaz. Bëhet fjalë për namaz nafile, jo për farz. Dhe me të vërtetë nuk kaloi kohë dhe një grua kapet si morale, me fmi. Dhe e pyesin atë, kush është babai i këti fmije? Ajo tha Gjurejgji, kam shku i ditën në malë, më futin nga codhe, dhe këshu shkoj puna.
dhe e morën ata Xhurexhin për të zbatuar mbi të ligjin. Kër e solën Xhurexhin, Xhurexhi thoshte jo, hasha lillah, kur s'është e vërtet kjo, mëse pas thonë Zotë i kur. Dhe ata habiteshin, Xhurexhi ka që adhurus, këtë cien ka që maskara një kohësisht, sikur shkonte. E kur dole për para gjyqit, u përbal me gruan. U përbal me gruan. I thanë ata ky, po tha ky. Tha Xhurexhi, ku është fëmija? E solën fëmin. Tha pysë një fëmin. E pytën fëmin dhe fëmija tha, baba im është bariu. Ishte i bari që si lejnë malë. A ishte baba i. Fëmija i tre që ka folur është fëmija i historisë së hendekut të zjarrit, që është përmendur në surën El Buruj. Në surën El Buruj. Allahu Xhelalu tregon në këtë sure historinë e djaloshit i cili u përball me magjistarin dhe me mbretin. Kur e dogji mbreti popullin besimtar, i fundit fare që erdhi për të djegur në zjarr ishte një grua me fëmijë. Dhe kur ja dogjën fëmijët duroi, kur ja morën fëmin e gjirit për t'i hedhë në zjarr, u gjunjëzu nëna. Dhe fëmija foli dhe tha, o nën, duro, se do të fitojnë. E hodhën fëmin, e hodhën dhe nënën dhe vazhdoj, fitoj xhenetin e Zotit. Ky është fëmija i tretë. Fëmija i katërt që ka folur në djep, është fëmija i një gruaje e cila po ushqente fëmin për gjiri. Dhe kaloi aty pranë një njeri i cili shoqëroi nga një turmë e madhe të njerëzish, që e shoqëronin forcat e sigurisë, security, bodyguard, safroi njëri afër tij dhe njerëzit vraponin pas tij. Dhe nëna shkret si çdo nën i ngrënë turp nga qielli dhe syt nga qielli dhe thotë: "O Allah, Zoti im, ma bëj këtë fëmijë si ky. Bëj këtë fëmijë si ky, që bota dhe njerëzit të shkojnë nga mrapa." Dhe fëmija që e hoqi gojën e tij nga gjiri nënës dhe tha: "O Zot, jo si ky, o Zoti im," dhe vazhdoi të pinte. Dhe kur kaloi më vonë njëri aty pranë, që njerëzit e shanin e tallin, dhe nona e shkret si çdo nën, i ngriti durt nga qielli dhe syt nga qielli dhe tha: "O Allah, o Zoti im, çfarëdo që të ndodhej me fëmin tim, po kështu mos ndodhi kurr." Dhe fëmija që e hoqi gojën e tij nga gjiri dhe tha: "O Zot, si ky le të bëhen. O Zot, si ky le të bëhen." Fëmija tjetër që ka folur në djep është fëmija i historisë së Jusufit alayhi salatu wasalam. E akuzuan njeriu më të pastër, të pastrin, birin e të pastërtit, birin e të pastërtit, birin e të pastërtit. Jusuf, i biri Jakubit, i biri i Ishakut, i biri i Ibrahimit. Njeriu më të pastër, nuk ka njeriu më të pastër në gjenealogji sa pastërtia e Jusufit alayhis salatu wassalam. Pejgamber, birë pejgamberi, birë pejgamberi, birë pejgamberi. Akuzohet për imoralitet. Alehi salatu salam. Wa hemmet bihi, wa hemme biha. Lolla enra aburhane rabbihi. Edhe Jusufi u josh. Po shenjat mrekullit e Zotit nuk e lejoni që ti përgjigjeshe ftesës që ajo i bëri. Kur i tha, hej të lek, jam e jotja, të dorëzohem ty. Kale me adhe Allah, tha Zoti më rujt. Allahu më mbrojt për i kësaj që ti pomfton. Festeba kalbab o kaddët kamisahu min duburin. Fe elfeja se gjithë halet delbab. Kalet, ma gjezau men arade bi ehli kesuen, illa en njusë qene au adhabu në limë. Të dy, pra Jusufi dhe Zelihaja, të dy ju turën derës. Dikush po ju turë të derës si porta e shpëtimit, dhe dikush po ju turë të derës si porta e arritjes qëllimit.
Ajo që e kishte mbyll derën mirë, mendonte se deri tek dera ky e ka kufin, pastaj do të dorëzohet. Ndërsa ai i shkreti mendonte se dera do të jetë shpëtimi i tij dhe porta e çlirimit të tij. E duke e gjymuar Jusufin nga mrapa, e tërhiqte herë mbas here derisa në një moment e kapi nga këmisha dhe ja grisi nga mrapa. Nëse Jusufi kur e pa që çështja nuk ishte më e thjeshtë, vrapoi më shpejt, shkoi deri tek dera, e hap parën, dytën, tretën, katërtën, pestën, gjashtën, shtatën, del fund fare në korridorin e madh të pallatit mbretëror faraonik. Më të dalë Jusufi, ajo nuk vunte me hapjen e dyrëve, se i kishte hapë Jusufi të gjitha. Dhe dole në barazim, ky del i pari, dhe ajo i vjen mrapa dhe përplaset. Buf, ky uf, kjo buf. Dhe i thot, aty mund ndërë gjenë kë ministrin. Jusuf, ha, bëp vjen kjo përplaset nga mrapa. Tani logikisht, ky do të ishte njëri normal, se kjo u përplas me Jusufin. Nuk është se erdhi Jusufi nga mrapa dhe u përplas me këtë. Po nga njëherë, kur njëriu verbohet, verbohet. Ajo foli me njëherë dhe tha, cili është ndëshkimi për atë njëri që i donë të keqen nderit tëndë, vetëm se burgim dhe dënim i dhemshur. Ka lehia ravëdet një anë nefsi. Tha, ajo më joshi, po unë nuk pranova. Aty që loj njëri i menshur dhe tha, gjykoj dikush në këtë mes, se kjo pohon e kjo mahon. Të gjykoj dikush në këtë mes. Dhe aty ishte një foshin, ndjep dhe foli dhe tha, in kane kamisuhu kudde min kubulin, fa sadakat uahua min el kadhibin, wa in kane kamisuhu kudde min duburin, fa kedhebet uahua min el sadikin. Fëmija foli ndjep dhe tha, nëse është gris, këmisha, ishte fëmi. Vetëm foli në atë moment. Nëse këmisha është gris nga përpara, ajo ka të drejtë dhe ai është gënjeshtar, mashtrues. E nëse këmisha është gris nga mrapa, ai ka të drejtë dhe ajo është gënjeshtare, mashtruese. Falem marau kamisahu kudde min duburin, kale innun kejdi kunne, inne kejde kunne adhim. Jusufu arriba në hata. Kër e panë që këmisha ishte gris nga mrapa, thanë, e, sa mashtrojnë këto gratë. Lërë këtë qështje, Jusuf. Pra për të risa ishte e vërteta me Jusuf, lërë këtë mohabet. Po të ishte e kundër ta e vërtet, të bëhe nami. Dhe këshu ndodhë gjithmonë, kër njërzit janë me të vërtetën, po nuk kanë dhe një, e temi prestigjë, shoqëri, hëmë s'ka gjo se gjëra normale që ndodhin. E kur e bën njerëzit që kanë as pak prestigjë, apo janë njerëz thjesht, apo njerëz që absolutisht bëhet kiameti, çohet dhe ulet tre herë. Sa herë ndodh kjo? Ha? Sa herë ndodh kjo? Bën imoralitet njëri që ka prestigjë dhe i thonë fëmijës që linë prej ti, fruti i dashurisë. Dhe bën imoralitet një shkret, i thonë fëmijës që linë prej ti, kopil. Dy standarde, për të njëjtën gjë. Vija dhe e që ka prestigj, i thonë mund djerëse, haku i punës ti. Vija dhe e që s'ka prestigj, hajdut, mashtrus dhe futët në burg. Gjithmonë funksionon kjo gjë me dy standarde. E rëndësishme, nuk është koha për të folë për dy standarde. Atër sa fëmi u bën? 5 fëmi që kanë folur në djep. Kemi edhe një tjetër që është fëmija i historisë së parukjerës së Firaunit. Kur pejgamberi sallallahu alajhi wasallam është ngjitur në qiell për takuar Zotin e tij, diku në një nga qiejt afër xheneteve të Zotit ndjen një aromë të mirë. Dhe e pyeti Xhibrilin, po kjo aromë, çfarë është? Tha Xhibrili alayhis salam, është aroma e parukjerës së vajzës së Firaunit.
E çfarë është historia e saj, i tha pejgamberi alayhis salam, tha, ndërkohë që parukirja e vajzës së Firaunit po krehte flokët e saj, i bie krerin tokë dhe tha jo, pa dashje dhe pa kontroluar veten, bismillah, me emrin e Allahut, me emrin e Zotit, kur deshi me e morë, si që bënë çdo musliman, kur i bënë punët e ti. Tha jo, baba im, pra me emrin e Zotit, babës tim, tha jo, jo, me emrin e Zotit që ka krijuar qiejtë dhe tokën dhe babën tënë dhe babën tim dhe mua dhe ty. Tha jo, dhe më thënë ti pasi një Zot tjetër përveç, babës tim. Tha po, kam Zotin e vërtet. Nuk është se kam babën ta dhe i Zot tjetër, po kam Zot vërtet, Zotin, Allahun. Nështë se baba jo të shkryjes, për në kara mu morë me të, edhe maroj sërje me kajsh. Atër dorën, mbreti që ishte Firaun, se këshu kishin titullin mbretrit e Egjiptit, Firaun. Urdhëron mbreti pra Firauni që të digjet e gjallë, në qofë se nuk heqë dorë nga besimi i saj. Dhe për para saj të ishte dorë nga besimi i saj, i djegin për para syve fëmijët e saj. Të parin, dytin, të katrin, të pestin, dhe sa erdi radhët të këfëmija i gjirit edhe ky. Dhe ku erdi radhët të këfëmija i gjirit, ajo deshit më hoj. Se se duron të do të fëmijën e gjirit, digje. Tha ojë nën, duro se do të fitojmë gjenetin. E hodhën fëmijën në zjarë, e hodhën dhe nënë në zjarë. Aroma e djegis trupit tyre, Allahu i kështë këthyre në një parfum, prej parfumave të gjenetit. Cilën e ndjohë pejgamberi alayhis salam natën që unë gjithë në qilë për takuar Zotin e gjithësisë.